Pas asgjësimit të 1.7 tonë veashash gjatë 2 ditve të fundit, 12 drejtorive të policisë u është dërguar një qarkore e brëndshme, ku kërkohet në mënyrë të qartë kontrolli i plotit të gjitha kapanoneve dhe i salave të dyshimta në zonat e thella malore, por edhe në brëndësi të pyjeve, pas janë vënde ideale për kultivuesit e drogës. Burimet të policisë bëjnë të ditur se kjo është koha kur trafikantët e kanë korrur pjesën më të madhe të kanabisit dhe kanë vendosur atë në hapësirat e mbuluara për ta tharë. Hetimet që shoqëruan superaksionin e policisë në disa zona të vendit po ndiqen nga prokuroria krimeve të rënda. Në Vlorë, Gjirokastër, Durrës dhe Shkodër janë dërguar prokuror që po orientojnë veprimet për zbulimin e personave të tjerë të implikuar në trafik. Në të njëjtën kohë edhe shërbimi i brëndshëm i policisë ka nisur hetimet për dy inspektor zonë të policisë në Shkodër dhe Memaliaj, pasi mendohet se kanë informuar kultivuesit që të largohen para mbërritjes së uniformave blu. Dyshimet janë të forta pasi vetëm në këto dy rrethe nuk u prangos asnjë person.